Një e treta depositave në bankat e nivelit të dytë nuk ka nas një lek, ndërko që më pak se 5% të popullsis, ka në logaritë të tyre gati 6% të totalit të kursimeve në rangë vendi. Në fund të vitit 2023, numri logarive bankare arriti në 2.66 milion, dhe në tok ishte gjithse 1.2 trilion lek. Me gjitha të pjesa me madhe e këtyre e logarive nuk kanë as një lek të depozituar, konkretisht të nga totali logarive të hapura në fund të 2023-it. 34% e këtyre depozitave, rreth 898.000, regjistrojnë 0 dhe 100 lek të depozituara. Ga në tjetër, 62% e depozitave të cilësuara të vogla zotërojnë nga individ të cilët kanë në logarit e tyre nga 100 dhe 2.5 milion lek, Nivel kjo maksimal i mbulimit të sigurimit si pas agjensisë të sigurimeve të depozitave. Shume e depozituar e cila u përket këtyre depozituazve arriti në vlerën e 509.6 miljard lek, ose 22% e totalit të kapitalit të depozituar në përbanka në rang vendi. Por nga në tjetër një pakit së prej 4.5%, zotëron bi 6% të totalit të depozitave në lek. Si pas agjensisë të sigurimit të depozitave, këta depozituaz zotërojnë 698.9 miljard lek, pra pjesën më të madhe të kapitalit të depozituar në bankat të nivellit të dytë. Të dhe në dëshmoj një kontrast dhe një hendek të thellë, ku e pak se 5% e individve zotërojnë bi 6% të kapitalit të bankar, nërko që një shumit së dërmuese nuk arin do të kursej më të e përse 2.5 milion lek në logarit e tyre.